Donald Trump dhe Kamala Harris, të dy kandidatë për zgjedhjet prezidenciale të muajit nëntor në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë dakord që në datë 10 shtator të bëjnë debatin prezidencial në ABC News. Lajmi u konfirmua nga vetë kandidati për president Trump, i cili mbajti një konferencë nga shtëpia e tij në Mar-a-Lago në Florida këtë të enjte. Në datë 10 do të ketë një përballje mes kandidatëve republikan dhe atyre demokrat. Trump fillimisht propozoi 3 data gjatë muajit shtator për të zhvilluar debatin me kandidaten demokrate, datën 4, 10 dhe 25. Ku të dyja palët kanë dakord që do bëhet në datë 10 shtator. Donald Trump nuk dha më shumë detaje rreth kësaj ngjarje, duke mos përcaktuar as vendin ku do të bëhet debati dhe as nuk specifikoi nëse do të ketë apo jo audiencë. Përveç çështjes së debatit, Trump fori edhe për disa tema të tjera, ndër të cilat ishte situata aktuale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kamala Harris hyri në garë për shtëpinë e Bardhë pasi presidenti Joe Biden u tërheq nga gara për rizgjedhje muajin e kaluar. Pasi u tërheq nga gara, Biden mbështeti Harris, gjë që solli edhe reagimin e Trumpit, i cili tha se nuk do të debatojë më të pasi nuk ishte kandidatë zyrtare. Kamala Harris i siguroi votat e delegatëve për të nominuar kandidatë e demokratëve për zgjedhjet e muajit nëntor. Kjo e fundit si zëvendës president ka propozuar Tim Walz, guvernatori i Minnesotas, ndërsa Trump senatorin J.D. Vance.